Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotërinj, ja ku po ritakohemi me rrëfimin e radhës. Sonte do të ndaj një letër shumë të dhimbshme. Do të ndaj dhimbjen e një nëne, do të ndaj trishtimin e një nënës shprehur drejt familjes së saj, drejt djalit të saj. Ajo ka shkruar një letër uh, për djalin e saj, fjalë që nuk mund t'i thotë me zë, por që shpirti ia thotë, dhimbje që shpirti ia thotë. Maltretimin që kalon çdo ditë, por dëgjojeni në mënyrë të detajuar. Biri i nënës. Po ta shkruaj këtë letër natën kur të gjithë flenë dhe vetëm zemra ime rri zgjuar. Nuk e di nëse do ta ndëgjosh ndonjëherë apo nëse do të kem guximin që këtë letër që e shkruaj ta lë mbi tavolinën që ti ta gjesh. Por sonte nuk munda më t'i mbaj brenda të gjitha lotët, gjithë dhimbjen dhe të gjithë heshtjen time. Unë jam nëna jote. Gruaja që të mbajti në bark 9 muaj, që të rriti me bukën të thatë e me shpirtin plot me shpresë. Gruaja që të mbulonte natën, kur ti në të vërtetë kishe temperaturë. Që punonte me duart deri në gjak vetëm që ti të mos të ndiheshe kurrfarë i varfër. Dhe sot, sot po jetoj në të njëjtën shtëpi, por fatkeqësisht si një e huaj. Nuk po ta shkruaj këtë letër që të urresh nusen tënde në asnjë mënyrë. Jo bir, unë them që Zoti më ruajt nga ajo. Ti je gjaku im dhe unë nuk dua që të bëhem arsyeja e lotëve të tu. Por nuk mund të vazhdoj më të buzëqesh para teje sikur çdo gjë është mirë, ndërsa në realitet shpirti im po copëtohet çdo ditë pak e nga pak. Që kur u martove, uh, unë u gëzova më shumë se askush. Isha krenare kur të pashë burrë. Thashë me vete, tani djali im do të ketë një grua që do ta dojë, një shtëpi të cilën do ta ketë me plot jetë dhe fëmijë që mua do të më thërrisnin gjyshe. Nuk kërkova asnjë gjë për vete, vetëm pak respekt edhe pak ngrohtësi. Por, dalëngadalë gjithçka ndryshoi. Në fillim ishin vetëm fjalët e vogla, thumbime që ti në të vërtetë nuk i dëgjoje. Mos u përziej, mos prek këtu, pse rri gjithë ditën në kuzhinë? Unë heshtja. I thoja vetes se ishte e re se do të mësohej, nuk doja që të të prishja qetësinë. Pastaj filluan britmat. Një ditë më kujtohet sikur sot ishte në shtëpi. Po laja enët edhe dora më dridhej nga lodhja. Ajo erdhi pranë meje dhe më tha me zë të lartë. Sa do të rrish? Ende do të rrish këtu? Nuk është kjo shtëpia jote. Bir, ato fjalë më prenë më shumë se thika, sepse ajo shtëpi kishte erën e djersës sime. Aty unë të rrita ty. Aty kam qarë e kam qeshur e kam sakrifikuar të gjithë rininë time. Por prapë nuk fola. Ti ishe në punë. Nuk desha që unë si nënë të të ngarkoja. Netëve qaja fshehurazi. Vija jastëkun në gojë që të mos të më dëgjonit. Sa herë vije ti në shtëpi, Unë i fshija lotët dhe bëja sikur isha mirë. Sepse ti mua më pyesje. Nënë, je mirë? Dhe unë gjithmonë të përgjigjesha po bir. Mirë jam. Sa e rëndë është ajo gënjeshtër për një nënë. Nuk e di në çfarë momenti unë u bëra barrë në shtëpinë time. Fillova që të haja vetëm në dhomë. Ajo mbyllte derën e kuzhinës, sikur unë të isha në atë mes e padëshiruar. Kur vinin njerëz, ajo sillej mirë para tyre. Por sapo mbeteshim vetëm, fytyra i ndryshonte. Një ditë më shtyu me sup vetëm pse i thashë se nuk ndihesha mirë. Rashë pranë murit dhe m'u mor fryma. Ajo nuk më ngriti. Vetëm më tha mjaft e bëre më viktimën, më ke lodhur. Dhe unë prapë heshta. Ti hyre në shtëpi atë mbrëmje, i lodhur nga puna, më përqafove dhe më the, nënë, je zbehur. Sa desha të tregoja gjithçka në atë çast, të bërtisja si fëmijë dhe të thosha bir, më dhemb shpirti, por nuk munda. Sepse ti buzëqeshje, dhe unë nuk doja të ta prishja buzëqeshjen tënde. Nuk e di nëse e ke vënë re që unë flas më pak. Nuk e ke parë që të ha vetëm dy kafshata e çohem nga tavolina. Nuk e ke parë që duart mua më dridhen, apo ndoshta i ke parë, por jeta të ka lodhur aq shumë sa nuk arrin të shohësh dhimbjen time. Nuk të fajësoj. Një nënë nuk e fajëson kurrë fëmijën e vet, por dua që të dish diçka. Unë jam lodhur shumë. Jam lodhur duke u ndjerë e tepërt. Jam lodhur duke ecur në majë të gishtave në shtëpinë time. Jam lodhur duke u frikësuar të hap frigoriferin. Jam lodhur duke dëgjuar ofshamat e saj sa herë hyj në dhomë. Më dhemb më shumë fakti që ti nuk e di. Ndonjëherë rri zgjuar deri vonë dhe shikoj fotografinë tënde kur ishe i vogël. E mban mend atë bluzën blu? Ti flije mbi kraharorin tim dhe thoshe nënë, mos vdis kurrë. Sot unë ndihem sikur po vdes ngadalë, por jo nga sëmundja, nga vetmia. Ka net kur dëgjoj ju të dy duke qeshur në dhomë dhe unë gëzohem që ti je i lumtur. Pastaj qaj sepse e kuptoj që nuk kam më vend në jetën tënde si dikur. Kjo është jeta, e di. Fëmijët rriten, krijojnë familje. Por asnjë nënë nuk mendon se do të vijë dita që do të ndihet mysafir tek djali i saj. Kjo është letra kaq e dhimbshme e kësaj nëne.